Ju keni dosht më shumë vloga, kështu që këto jam me më shumë vloga. Mas do dite që kom nejt veç me trenir ka e sena, vendosa ma në fund mi vesh do tesha. Gjithë zakonisht veshi tesha që jam shumë të ngushta, po tash i vesha këto, janë pak ma gjona. Nice. Djali ja ka nis me flejt shumë vonë dyqysh ditën, kanë 12, ka njerë ka një, sot isha të do mi jetam. Jam t'i bo do karkalica, kur i ki karkalicat kështu, dush me hek gjithat farsenën që e kanë një farsenë të zezë, nuk e di shka është sakt zora e trosha në sen, po me rëndësi ti nuk don me hongër qato. Se kejt sa në qka e han karkalici mit të qkefia. Do me thonë, unë gjithë e pri, pak me një thik edhe i heki. Tana ja qëto senet, ja qita karkalicat. Si diti që sot jam shumë e lumtur me kejt sanët që pisho. Edhe di qysh po më duket që çdo njeri e meriton më të mirën, sanin më të mirë në botë. Di qysh kesh të më orë frym fell, se jam hypë në kerr me marrë dronën prej kopshtit, edhe dielli, kesh të ngu një podcast mirë, më falë se veç po kesh edhe se sa se të shpegu. Mora frym fell, ashtu. Dhe po është një borë, shko me bicikl edhe sa e kish qu ex një bira, po do në të bo kështu. Veç kur e pash atë taman e nala frymën unë e nali edhe kë birën. As as më ka pa mua, as unë se kom pa ato ato e pi birën. Ama këtë që shumë interesant që këtë diqysh jena të lidh, edhe, okej, okay, ai nështë ku me di far pijanica është pik ditës të pi bira, ama e di që jam të knaqë, edhe unë jam të knaqë, se veç thjesht jam e lumtur, edhe veç jam të menu që kejt njerëz meritoj me konë të lumtur. Edhe nuk ka asnjë arsye pse jam të lumtur veç diqysh, sot po nina, sikur kam më bo shumë mirë. Kam shumë menime të mira në tru, jam të menu që kam me bo shumë pare. Unë si ta di që kam me bo shumë pare, nina shumë mirë, se di pse, edhe në thujmë pare nuk ble lumturi, ama që ka me bo pa pare? Që ka me bo në këtë jetë pa pare? Hajt, kallzoma një sen që muj me bo në qëtash ku s'më vynë mu pare. Përveç me shku në natyrë, e shka me bo në natyrë? Shka me bo në natyrë? Shka keni fajo, shka me të për të juve. Dega, s'di, më duket edhe që jam lo. Po t'inglon sikur s'jam të loko. Ama për ime që t'javë që një, 2-3 dit i kom pas flokët pa lo. Edhe tash që jam lo all, ti qysh po nina se kejt. Ok, tash kam ja kallzu një sekret që se din kërkosh përveç shoqës teme që frika kom kallzu që se sa herë që lona e tham një sene në tru tem, i tham, e tham anglisht, ama kështu të shpej e tham në shqip, me qitë ujë e heki kejt energjien e keqe pi trupit edhe me qitë ujë e mushi trupin tem veç me energji të mirë. Edhe që një 7 vjet, 7, 8, se di që sa vjet, a vetëm pi nështë 5, pi që i kam 15 vjet, 16 vjet e boj qëtë sen, edhe për ime ju e nështë e dini, nështë nuk e dini, ama unë e kam menimin që kejt bota, që që shumë na botën edhe që sene që na ndodhin, kanë shumë rëndësi që shmenojnë ana. E do me thonë që menimin e vogël që e bëj veç 5 sekunda që me që tush ka me më hek këtë energjia e keqe, që kjo më duket qëto, që kjo sen i vogël më ndihmon shumë që sa herë që lona të na nina hala ma mirë. Edhe ta lo telefonin dikun kur jam të fol, se pa hire del nej polic, edhe kur që si kuku. Kur që si kam punë me më nalë mu policia, po jo kallzoj. A pi pëlqen që kjo? Ja, tash e nala podcastin, në fakt halos se jam konë të e ngu, a vetëm veç një minutë e kom ngu, edhe me njëherë energjia pozitive asoj qikës, nëse halo pa hyp në kerr, ke shumë pozitive, edhe lypa që qikën, se disha që ajo ka më vë mu halo, ma shumë energji pozitive. Pozitive, dhe ka se shumë jam të folën me energjia, ama qështo, qështo, qështo jam ona. ketë energy, energy, energy never lies. Njerëz rrejnë, po energjia kur nuk rren. A din këto ndjenja që i ndjen qëto kur je me dikan, atë bën më një mirë, atë bën më një kaq. A i ku po, ka njerë je me një njeri edhe kur gjë nuk të thot, ama veç e vren që po një është keq kur je me do njerëz. Edhe me do njerëz ndoshta sen thot, po veç një është mirë me qata njerëz. Ja, mu më shumë të më pëlqejnë njerëzit, e kom cek nuk 300 milion herë. Që më shtin me kesh, se që kjo ADD-ja, smundja jam e trunit, më ban mi fol 300 tema për me një herë, po mirë është, inshallah jena të kuptu në i san, nëse jo, apet mirë është, do të mani të i bë. Qërë me një herë, jam defensive mode. E din, e shpjegova një sene, të na thash, ja, së të mani aty, o janë jove. Që kjo veç i bjen që, o të mani. Ah, shumë e analizoj veten non-stop. Edhe jo veten, këtë njerëz, me kanë jam, unë jam të të analizu ty. Ama nuk jam të të analizu ty qysh po dokesh, ose bla bla, edhe nuk jam të të analizu fytyrën, atë karoni qërpik qëto a, nëse, po non-stop veprimet e tua, senet që po mi kallzon, kundërshtimet, e senet që sillesh me njerëz tjerë, non-stop jam të të analizu. Edhe non-stop jam të analizu veten, se veç shumë më pëlqen mi kuptu njerëz. Edhe veten teme, ah, pas ka marrë molli me formë, po a din që e bona që të frymën që e lëshova, më do këtë që e di që jam konte mojt frymën, stres, stres, tu stresu për kur gjë he, se kush. Tash më kujtu një sana që në frik dikush më ka përmend një sana një, dy, tri herë, po a din nuk e kom shti fort në tru, edhe ka thonë që nëse është njeri, s'ki qa tutësh. Edhe që njeri s'u kanë të ma thonë mua, po u kanë të thonë për veten e vetë që nuk tutet pi njerëzve që janë njerëz, tutet veç pi Zotit. Edhe shumë e vërtet, bro, qa kanë me të bo njerëz, sa në s'mujnë me të bo, edhe mujnë me të myt, ama. No, sot s'ta shem të pa të shku ka mas e zdi as vet mrita gati të kopshti, që ke pak my talk për sot. Shumë kisha pas një ku doshta me dol me qëtë frymën, ke, se shumë ka mo, shumë kok në kontë mojt frymën, edhe shumë pas na pas plot sene që doshta më shpri, edhe tash që kum fol qëto me kamer, po nina shumë mirë. Edhe apet jam kontë një mirë, edhe gjithçka është shumë mirë, inshallah vazhdon më konë qështu mirë, edhe yeah, garant edhe që 2 javës, 2 javë ma shumë jam bo, që s'kom pi vape, edhe një 6 muaj në Kosovë kom pi vape non stop, nikotina më ka bo shumë, më ka lodh, a bedin, se nuk jam e mësuar me nikotin, edhe të na po, unë vetë po nina e lodh, tash më kujtu që do të më nis me pi vitaminat. Edhe vetë jam shumë e lodht, edhe veç aja më ka vyt më bo hala ma e lodht. Nëse tash mritat e kopshtit, ta vargoj kerën, ta marr trunin, edhe u kry. U kry filmi që thot baba jam. Ku e keri? Apo hyp të keri? Ja. Hajde shko. Okay. Thuj zban. Jo zban. Ha, zban thuj. Jo. Uh-uh. Ka me bo një shishe si. S'po më len vet, jeta s'po më len me inqizu. Tash kur s'po inqizojmë veç hajnë, kështu me inqizu, me kështu çka po bëhet. Se kur s'kam shumë vend, sot i kom liru një 20 GB që telefonën. Kështu që tash muj me inqizu veç kot. Jepja umes. Tra e kalo me një gotë ujë, po është kështu ka pas me i mulo që tash, kështu që tash jena të mush, pa del. Bebën tonë. We're carrying their food. Fundit vet. Goat. No. Goat. Can you help me feed Juliet the goat? No, Juliet. Oh, it tickles, but it's so much fun to feed a goat. shumë histori. Nuk e di qa kam të ty, ku herë në mujtë e kisha ty. Ti çdo herë, në mungon edhe ti çdo natë. Në mungon ti çdo pranverë, çdo verë, në mungon edhe te. Dashuri e pa vdekshme. Vetja jam, vetja jam. Mes neve shumë histori. Dola me ble do sene, një qumsh djalit edhe do sene me hangër, kur gjo hec bleta atë do shi me dit, 55 euro, thash, he, shka puna, more. Sa përdin, s'bleta është qem kur gjone, se më kështu snacks, kësi sa në të vogla, shka tu me hangër. Tash ja pas në qinë anën, sa shumë para pas në gjithë për kur gjo hec. Ta na përsho që qumshtin e pas në ble ai qumshtin 22 janë, as, po 22 më duhet është. Ku? Edhe kesh të kesh me vetën se tash vesh po du me pi iced tea-n tem, me këqyrë qatë serialin tem korean që jam të këqyrë. E kur të tjetër edhe më lëshu një kongë që tash se disa të shkoj të shtëpia. Prej që kum ardhë, kum pas qef me la kerën, se kere jam ku far gjendje është me dy fëmijë që hajnë non stop aty. Nëse se unë s'ka pas hongër matrona edhe unë vet, fëmija e tretë. Do më thonë një herë i kum hek qëtu karikat, i kum gju në maqinë edhe këto sana i kum hek. E kum ble një ditë një brush, nëse keni pa vlogin tjetër, ai brusha i kish pas një sen që si. Për me hi edhe në për kësi vena të ngushta që me shpjegu. Tash jam të hek bërllugin për kerit, senet i kum hek, karikat i kum la. Masane kam të shu keren edhe me pastru me fshi sot jam. Ja, do më thonë e qova kerën që to për me la me fshis, për me la, për me fshi me fshis. Po, ajo sani e marrë ke veç ka 20 kruna edhe unë i kom pas veç a din 10, tana e ktheva kerën pak ma të mas. Edhe boll, do më thonë me 20 kruna që i bjen 2 euro ku mojt kejt mi ngri sanat që janë bo kështu apo dem për me fshi strymës. Edhe qëto triner kam ati si kom vish, kam marrë molli për to. Tani jam kthy apet te shtëpia edhe ja kom nis me një brush që gjitha në kerr me la kerën, ama s'funksionoj, ama shqyr para të dite e kom bli qëtë brushën e bardh, se e kom pa një TikTok se qysh duhet me fshi lekurën e keret, se kom dit kur një jetë. Do me thonë, e kom pas një spray edhe 2-3 herë jam kom tentu me la lekurën, ama s'u fshike, s'u lajke. E tash sa mirë u la me qëtë brushën, se di, a thiret brushën që shtiret. Ama kështu në këtë zdranin që aty, që ke brusha e vogël, edhe shumë e mirë. Unë e di që Adri 15 vjet, 12, 12 vjet, 13 vjet, Adri do më thonë gjysa e jetës është shumë krenare me mu, se unë se pas në ditë për depresionit fell kom pas, ama që tashti që po muj mi bo qëto sana, që me la kerën tem, me la vetën, me la, me pastru shpijën, banesën, apo do me fshi, po e shoh që ma herët, jo që s'kom pas vullnet, po qatë shumë mu ka nduk kejt sanët, qysh tepër ta që s'kom mujt sen me bo. Edhe jam shumë krenare me veten, edhe jam shumë e lumtur që nuk po nina mo kaq depresive, se bash kom pas depresion të fell, edhe tash e kom kuptu. Qysh? Siren? Qysh? Fajsit mi pas ke. Të kaltër edhe gjelbër. Ku i kisit? Ha? Deka, të dosh mi lot qëto nuk ka këthy tushi ftyrës. Se në shova ujën edhe veç për ka shpërpi. O, këto një sen që e kam të lusom është që kur të mos i t'i lan këto ulëset e keret, që do të më shmeja vënu keq qëto sena apet. Edhe veç për qëtë arsye përitoj ka një herë mi la, ama boll shpesh i kom la, bile diçka kom bo, edhe pse kerën se kom la, bile qëto i kom la. Edhe një herë ja nisa me vënu të prap, të në e vënova mirë. Besoni që s'po më besohet që unë kaq mirë e kom la kerën. A dim po zi janë konë qëtu karika. Me du që të kera, ma se kom trajtu me dashni. Se shumë më pëlqen që kjo ngjyra e lëkurës. Edhe pse Kiri nuk është i ri as pak, dhe qysh më jep një përshtypje që është shumë i ri. Nëse s'është të ve shumë shumë i vjetër, po është shumë i ri ju. Kuj në sirën? Kina me ble sene? Ha kina me ble sene? Ja ta heki ato. E kom bërë trunën për kopshtit, tash jam të bo shpageta me mish të bardh edhe me një sos me hopull. Yeah, të menu me bo edhe një salat. Nështë e bëj edhe një salat me... Ku është mëre rukulla? Hupi rukulla. A që të gogo? Dega, se po. Me rukulla edhe... Që si t'jofi? Qëto pasta Alfredo ndoke thirën me hopull edhe me mish të bardh, shumë më pëlqejnë, se si kom hongër moti, edhe shumë e ka një farë shije të mirë. Okej, faleminderit shumë që keni ardhur te vlogi jam me këtë sa jena lo. Elektronat të është një palaçink, i bli gjithë do palaçinka gatshme. Si paketimi të na kur do naj sen kështu për mëngjes ose për në aksham ose veç naj sen kështu të vogël. Dhe që ja ly. Garant nëse kisha dosh me kursy pare, kisha bo shumë palaçinka dhe veç i kisha pështjell, i kisha shti në friz, edhe sa herë që kish dosh elektrona palaçink, e kisha shkrija, kisha thonë jo. Po përtoj për momentin.